Këtu jemi domethënë tu bo lojën në Roblox. Jemi këtu me lojën Guess the Number. Do luajmë. Dhe do ju thoja do ju lutesha do ju thoja që të bëni sa më shumë like, subscribe, shpërndani videon domethënë dhe do futemi live në YouTube në nuk e dim kur po vetëm do futemi. Ok, unë po ndërpres pak videon derisa të gjej ndonjë këtu për me lujt, jam fut publik se nuk e di unë me të huaj sikur me të huaj shqiptar se s'janë të huaj, po Me shqiptar sikur e kam pak bezdi, ju që derisa të gjeni lojtar, do të prisni pak. Për 3, 2, u rikthyem prap, u rikthyem prap, domethënë sepse gjetëm një lojtar këtu. Ok, ça numri, choose a number. Mm, 87, ok, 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 ok. Ky tash ça numri të zgjedh 6. No, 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 no. Higher, higher, bro. Ok, unë e nisi gjithmonë nga 20 e sipër 20. Lower, ok. Thjesht është cooked. Është cooked. No, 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 6. 8 ishte. Ok, W për këtë bron që na e gjeti. T'i shkruajmë GG. Ok, ta bëjmë prapë me këtë? Apo jo? Po vetëm do thoja për këtë lojë ka vajt shumë virale lele. Ka vajt shumë virale. Dhe do të thoja që Celebrate, u ma paska pranuar një friend, një youtuber tjetër Riki. Ok, Lendi. Ça bone? T'i shkruajmë kështu ça bone se ma paska pranuar, Adi shumë faleminderit. Uh, ok, që të më thënë ça doni trade apo gjëra tjera Çoni thjesht add, usernamein e kam djalë si gjithë me të dhaja bashkë. Okej, pastaj në në shkruani komente çfarë loja do të bëni. Edhe unë do mund të luaj edhe me shokët e mi, kush luan apo shokë që të luajnë Roblox. Okej. Jemi këtu, ja, ja, ja. nuk jam, s'kam vetëm kaq, po i kam një pak të tjera. Pa fërbëllë, vlla, që njeri është ky. I pak më pupsë. O, ja, që që ka fiksim kjo Zela, kjo, kjo, ky Lost 25 në bona trade. I dhash më ra që krasoni diamond 18 milion për atë. Ai asnjë si ka online. Mm, ça të bëjmë, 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 mor djalë. Ok, nuk e di a t'ja fus fuse këtë sokun, dysmini hemat edhe takorilla krokodila. A do jo, jo takorilla 78 bëjmë me dusellën në 93. Shimo vasis, nuk të los kupitos. A je në rregull se mo. S'do los kupitis. Uh, u prit, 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 vlla. Me të vërtet. U, 11%. Qa se bëj do të fuse, se kur, kur e di mu, mbje me dusela e sëm. Unë, o më të mbje los kupitis me këto që bëj fuse, ose varja, pas të kuk, të bëj quit. O bërë, s'ka pse... Po jo, ma jo, s'do e bëj, ja, ja, jo, jo, nuk e bëj. Sa të bëj një gabim ta prek pa dash, ose që, jo, jo. I heqim, i heqim dhe këtë. Mm, por Robux të shifeni sa kam. 409. Ta hap. Ok. Ça të bëjmë, ça të bëjmë, ça të bëjmë, ok, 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 ok. Që më shkruani komente, a doni mu fut live, të futem live kështu me trade apo me çuna të ndryshme, se futem, se kam problem. O, të nxjerrë këtë. S'po shtyhet, s'po shtyhet. Ja, me këtë MRL, i thashëm t'i jepja i spini emrin 187, që veç për i garama normal, 50 më. E di se dal në minus për garama është pak më kështu, më pëlqen shumë se ja ishte një i prit, uh, nuk është shumë lajm, po ja ky ishte garama 600 më. Edhe unë që duhet me i dhënë ishte ky spini emri 255, 187, kët, edhe këtë shumë plas të fare më lalë që dilja me humpje, ose i futja edhe kët. Jo, edhe kët, edhe le të intereson të fare, shumë plas të fare që dilja me humpje, se, se është garama, vlla, garama është rare. Nuk për i bërë s'kishim këtë për e shitëm. Strele litë. Mm, që të bëj, që të bëj, që të bëj. Mirë, le të dalim nga kjo loja ja. Dhe që të gova që ka kështu. Nuk më nga update aty sokat edhe e sokat, e sokat, e sokat. Kisha dhe i tjetër, po jo. Ok, çuna, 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 çuna. Atë funat e ky herë. Edhe ti themi, u, e pas ka privat. Poshtë. Steal the brainrot modet. U, ka update edhe kjo. Në hënë tetëre. What the heck, bro? Mm. S'kam që të bërë, s'kam që të bërë. FIFA Super Soccer, do bëjmë gjë këtë shokun. Kun edhe nuk do komunikojmë fare, ja na futi, se super lojë për zot me madh kjo. Po jo më për pse më fut mu kështu. Imo. Po na nxef tash i mor burr. Yes, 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 u futëm. Aj, të rrumaj. Qoj, o çuna, qoj me vlla. Ec këtu, ec këtu, ec këtu. Oh. You are now on the home team. O, faleminderit. O, futa. Hajde, çuna, hajde, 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 ku jam unë? Inshallah e nisëm topin, inshallah s'jam portier, inshallah s'jam portier. Apo ja, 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 ku jam unë, ja, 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 ba, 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 ba. O, çuna, hajde, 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 Kik. Hej, ec, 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 kik. Mas më burr. Sprint. O ja ku që i ka sprint i mor. Mora, mora. E më që... O çun, o portier, o portier, rri më vlla tamam se na hëngër golin. O portier, rri tamam, hidhe portier. O, ja, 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 mund kë. Ec, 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 mor vlla. Ec, o. Gol. Bravo, o çuna, bom golin e parë. O çuna. O çuna peperuna makaruna. E kam shpik kët. O e për që nga lojë e bukur kjo. O ti Enver, se Enver kishte emrin, jo për gjë. E ti sprint, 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 sprint. Bravo. Ec, paso. Paso, vlla. Paso. Ec, vlla. Ec. Gol. Ui, e priti. No, e priti. Ore, mos më hini, mos do e vras. Hajde, vetëm kapi këtë topin unë. Ishti, mos. Sprint. E mora, e mora. O, qa, o, o, e bona kikun topin. Et, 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 et. Driblim, driblim. O, që i kam bo. Et, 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 shpejt. Mos kam stamina, mo, no, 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 ec, o çuni. O ti portier. Lema golin. Gol, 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 më çun. O, që gol. Ja, e hëngrëm. Ec, vrapo, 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 o, o, portier, o, portier, dil pak e. Dil vrapo, o, portier, dil, pra, o, portier. Hajde, paso. Bravo, ço portier. Bravo, portier, bravo, i fort, portier. Hajde, hajde, hajde. Gol, gol. Gol, o çuna, gol, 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 gol. Po s'ka që të mune, mo, o, marrë, lojë, fitore. Piti shkruajmë. GG's. Win. Ik mër. Do fitojmë kup. Wow, çuna play one match. Quest complete, fitum. Play again pro servers increase your ranking. Bravo çuna, bravo. Good. Good game. Okay. Pra play. Hajde, hajde, play, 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 play. Hajde, po bo me Ajax. Hajde, bari, SF. Bravo, jam prap. No, dësha më u bo GG. Po bari, GG. Good game, come on. We need to win. Më shkruje. Mos na mori topin, mos. E, më na hynë neve këtore. Mos, prite, prite portier, nise. Më nise portier, si jam i shpejt. O, të, të, të më kap jenim. Unë, si t'ja çaj golin. Gol, gol, gol. O ti, më bë, qa jemi, tre gola, pa kush më kap mu, më vla. GG, so bro, GG, fitore. O, qa më qoj invite, mër ky. O, portier, paso. Portier, paso. Sprin. E kapa, e kapa për zotin. U shife golin. O, portier, o. E pritim. E kapa? U, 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 Penalti, favor dhe mi. Më shkoj me ne njani aty. O portier, mos e ha, të lutem. Nisëm portier. Bravo, qof portier. Po tashi që s'kam fat unë, tashi që jam i kput. Ta bëj gjutje unë, ku shkoj, shkoj. Bravo. O, më hyni, më hyni, më hyni. Portier, bravo, qof portier, nise. Nise portier. Për sa i shpejt ky portier, sa i mirë, sa i shpejt. Ua, Gol! E, më jam më jore. U që jam edhe futboll për Jam në KVTU të futboll. GG's, bravo çuna, GG's, bravo. Fitore prapë. 12, 13 minuta rekordim, jemi t'ja kalu shumë bukur me Nacho. Portier, bravo qoftë, luaj këtu dhe unë të shi. Ua, ky portier që ka me mu, për zotin. Veç mu me vasova. Shi, o çuna, shi pak portier që di bëj. Vu, vu, gol. Win, win, GG's. Bravo, bravo çuna. Bravo, shumë, shumë lojë e bukur, shumë lojë e bukur. E mora prapë. E mora prapë, për zotin. Oh, pse e mbyll lojën më fitum prapë, si si ikin aty si Hilca. Hilca humbëse. Must be level 20 are about to play pro 7. Ok, çuna, sa mirë të lujt për zotin e madh, reporting is in pro. Po ja kalojmë shumë mirë me këto, po vetëm unë du të jem me të fortër, me të fort. Ok, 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 ok. O, portier. O, çuna, më falni për angën e gol, ë? Se dini qa jam. Up. Çuna, çuna, çuna. Çuna, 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 çuna. Wow. O, çuna pasëre. O, nini. Benfica me Argentinën. Ore, me vërtet Benfica është ekip, Argentina është shtet. O çuna pa nga bo, gol, bol të ashtu. Hut! Mos i! Hut! Pasër! Ua, ua, putan! O që ka jemi kuqër. O çuna jam pak si korruptum unë. Duhe parë. Po këtu për tjerë që ka dras jam or burr. Jam dras. Boje, gol. Gol për... Ija, pro. E priti, mola. Le. Pluma, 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 kena për të tonë. Në, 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 mos e bë, mos e bë, kërce, kërce, mos, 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 mos e bë, mos e bë. Çuna u rikthyem sepse është shumë herë ai Gëzelendi, ai youtuber që është për të shumë. Që i bëni subscribe e ka emrin në YouTube Albania TV dhe më ftoi unë po futem te serveri im. Ishte lojë shumë e bukur për zotin ajo FIFA Super Soccer. Do e luajm shumë se pas kam në 8 update, se çfarë update ka me qenë. Na. Po ne me s'na intereson update, po vetëm të luajm. A a. Okej. O vlla, unë nuk e di, a ti bëj duel ti, më për së nga i mundën, më pa haj. Ja, është online. Pluma, pluma, pranoj Gëzlendi, o Gëzlendi. Qa je po Gëzlendi për këtë? What the freak? You just cancel, bro. Why? MRL vis poshtë nën. Why do you cancel? Pse, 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 Çu, çuna, kaq ishte edhe videoja për sot që që shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Edhe po se pati pëlqyer shumë, se besoj se ju ka pëlqyer, se luajtëm shumë lojë të bukura. Dhe do thoja futi like, subscribe, share kanalin edhe bye bye.